Ni cine cadr? Ni cine pes? Ni cine gjas? Ki sho bita ja. Jo mami, në mi mua lekët se xhaxhi Agimi i hodhi për shtëpinë e re. Jo për ty moni. Këto delet meksikane janë shumë të lezetshme. Ha të puthçi. Dhe shohet freksioni se e doqë, Po dalë Allah se ja kam për siguri. E lë shohet, Po jo se... U doqë! Hap kraun! Kalë të ndjes blokajin! Ja, teta moza e erdi në shpi. Shisi të parkoj. Fiks.